Një fëmijë vetëm 3 vjeç në Durrës, prej 4 ditësh është marrë nga gjyshrit nga babai dhe nuk i është kthyer nënës së tij. Nëna e 3 vjeçarit ka denoncuar sot rastin, duke kërkuar që t'i kthehet djali. U bën sot 4 ditë, më ka marrë që të shtunën në mëngjes edhe sa kanë sjell. Kur ka humbur jetën bashkëshorti juaj? Ka 1 vit e gjysë, 1 vit e 2 muaj. Ka, që ka vdek, edhe ato dun që të marrin çuni, që në fillim nuk ma jepni çuni, ka mik me zorë, ato s'pranonin, thonë që tri me ne. Kush i rdi në shtëpi dhe ta marrin? Vjehri dhe vjehra. Do më thëmë vini në gjdo fundjavë, ju aleja unë, jo me liqë. I thonë a ikim të kligji, nuk pranoni, edhe ja kanë lënë nga që kanë keqë, ja kanë lënë vetë. E lini disa orë, apo me ditë? Jo, disa orë, nga ora në të mëgjesi dhe në orën tre pas ditjet. E ka marrë mëgjes edhe se kanë sjellë. Pas të ku shkon ora që të ma sjellë në orën tre, i marrë në telefon ku jeni, pësë s'keni orë, thonë që s'ta sjellë i mo. Qa, dyre ke policia, i ka ke shpia di, nuk ishte, pas ta i rëda denoncova. E kanë marrë në telefon edhe qa, u bënd depresion dhe atyre, që nuk e sjellë, vetëm kur të ma japi mu qunin, gjërë, kërkon të kushte. Qfar kushte? Që ta marrë aji, që mos dalja shteti, që mos bëja si gjë. E nuk të regot. Nuk të rego se ku është fëmija. Thot që nuk e di, të më thënë që gënjen. Me oriqin nga Dibra dhe banuese në Durrës, ajo ka denoncuar në polici se gjyshrit e kanë marrë si çdo javë nipin e tyre për të mbajtur disa orë, por nuk e kanë kthyer më. Gjyshi Recep Gjuni, 58 vjeç, mësohet se nuk ka treguar as në polici se ku ndodhet nipi i tij. I ati fëmijës ka humbur jetën një vit më parë në një aksident automobilistik dhe i mitur jetonte me nënën e tij, Ilme Gjuni. Policia e Durrësit bërë me dije se prej 4 ditësh po punohet për gjetjen e të miturit, për të cilin ende nuk ka asnjë informacion.